Ras tërmeti, trauma pas tërmeti, si ta përballojmë, jemi munduar që gjatë gjithë këtyre 2 javë të kemi psikolog në studio për të qetësuar qytetarët dhe sigurisht për të dhënë ato këshilla të duhura se si duhet ta menaxhoni më mirë situatën. Sot kemi një panel për të ndarë jo vetëm eksperiencat, por dhe për të dhënë mesazhe se si ta marrin veten pas këtyre lëkundjeve të forta të cilat kanë shkaktuar jo pak pasoja në Shqipëri. Me mua në studio Rejla Bozdo, përshëndetje dhe mirëmëngjes, shumë kënaqësi, mikesh emisionit 7/5, pedagoge, shumë kënaqësi Rejla. Faleminderit që më ftuat, edhe erdha me shumë dëshirë për ta ndarë edhe eksperiencën, por edhe për të thënë disa gjëra të tjera të cilat kanë lidhje me këtë moment, i cili për hir të së vërtetës është shumë i dhimbshëm, por duhet të kaluar tashmë, edhe për te paniku duhet fillojmë që të mësojmë të menaxhojmë raste të tilla. Absolutisht mirë. Erida Fino, përshëndetje dhe mirëmëngjes nga APR, shumë kënaqësi, ke jetuar 7 vite në Japoni. Kështu që do të ndash edhe eksperiencën. Besoj që ka qenë kjo që na ka bërë ne më të fortë për ta përballuar këtë. Mirë, si ndihesh në rast tërmeti këtu në Shqipëri me këto që kanë qenë 21 shtatori? Edhe ky i nëntorit. Të them të drejtën, tërmeti është një dukuri e frikshme, por vetë jeta, fakti që kam jetuar 7 vjet në Japoni, na ka bërë që të dimë të përballemi me tërmetin, të dimë të reagojmë gjatë dridhjeve dhe shkundjeve të tërmetit dhe të marrim masa për situatën pas. Domethënë kjo është shumë e rëndësishme. Dhe sidomos komunikimi edhe me 2 fëmijë të vegjël, se si është edhe të ruar gjatë këto cini një situatë të tillë. Lenida Halilaj, pedagoge dhe psikologe, përshëndetje dhe mirëmëngjes, shumë kënaqësi. Ishe në Tiranë ditën e tërmetit? Po, ditët e para të tërmetit kam qenë në Tiranë. Si e menaxhove situatën? U mësuam pak dhe nga tërmeti shtatorit, por që realisht ishte situatë shumë e vështirë nga gjithë dhe më bëhet qefi që po i jepet shumë rëndësi aspektit psikologjik të trajtimit të situatave të tilla, sepse realisht ndikojnë shumë në jetën sociale të gjithë familjeve dhe sidomos të fëmijëve. Duhet japim shumë rëndësi këtyre. Mirë, nisim direkt me bisedën. Rejla, ishe në Tiranë, ishe në Shqipëri ditën e tërmetit, edhe domethënë për të bërë dhe një lloj krahasimi me ato të 21 shtatorit që të gjithë kemi konsideruar si një lloj paralajmërimi. Unë paralajmërimin e shtatorit e pata shumë të fortë, sepse ka qenë orar drejtë. Ka qenë orar rreth 3:30, edhe do të ketë qenë një ditë pushimi më duket. Ka qenë ditë shtunës. Unë nisa për shkuar me vajzën diku në një vend argëtimi dhe nuk e di pse vendosëm që të zbrisnim me ashensor. Në çfarë kati jetoni? Unë isha tek mamaja në katin e 4, kështu që nga momenti që ne hypëm në ashensor dhe deri 25 sekonda, ne të dyja ishim në ashensor dhe nuk e dinin që ky ishte një tërmet. Dëgjoni vetëm kavot që kërcisnin dhe ashensorin që përplasej. Vërtet? Po, sepse ishim në një situatë, ai ishte 5 vite zvarë. Po, sepse ne dëgjojmë gjatë gjithë kohës që thonë evitoni ashensorin, por nuk isha dëgjuar asnjëherë eksperiencë të një personi që kishte qenë në ashensor në atë moment. Kështu që ai moment është e kot për mua të tregoj tani eksperiencën e atij momenti, sepse shqiptarët janë e vuajtën vetë në nëntor, pasi edhe goditja ishte shumë e fortë. Por ajo e ashensorit ishte, nuk e di, përballesh me momentin që kaq është jeta. Dhe mendimi i vetëm që kisha nuk ishte të po vdes, fare. Nuk ishte fare problem se unë kam natyrë që panikosem. Jo. Unë po përpiqesha të identifikoja se cili ishte problemi i ashensorit, ose ai po bllokohej, ose kavoja po kputej, si do binte ai, kështu që isha thjesht duke marrë masat nëse si duhet i rria fëmijës, duhet i rria sipër, duhet i rria anash, pastaj mendova që të rria afër pasqyrës se mos ajo do thyej. Kështu që isha gjithmonë në një veprim shumë aktiv për të mbrojtur vajzën time. Fal Zotit, ashensori shkoi deri në katin e 0, u hap, ai bllokohet kot, jo më në rast tërmeti, dhe pastaj kur dola tek shkalla, pash që shkëputeshin suva dhe tulla, dhe aty ishte ideja që, mos është kataklizmoja, thonë këta nga jugu, mos është fundi i botës. Kështu që mendoj që secili nga njerëzit, edhe te ky tërmeti, unë e provova në shtator, u përball me atë mendimin që pak njerëz u vjen në jetë, që ky është fundi i botës. Dhe mendoj që mbas këtij momenti secili e ka ridimensionuar edhe mendimin e vet për jetën, për familjen, për mënyrat se si duhet ta konsideroj jetën edhe cilat janë prioritetet. Unë edhe nga që nuk kemi më të njëjtët njerëz. Të bëjmë sigurimin e njëjtët njerëz është e kot. Unë e kam ndjekur edhe nga larg raportin me vajzën dhe ti shumë mirë që përpiqesh të komunikosh, të flasësh, të ke një raport edhe
të veçantë. Si e ka përjetuar goca tërmetin e 21 shtatorit edhe këtë të 26 sheshorit? Dhe pas 21 shtatorit patë, ka qenë kjo në fokus mënyra se si duhet kujdesem, si duhet mbrohem, çfarë duhet ndodh në rast tërmeti? Dhe kishte informacione më parë? Ky ishte një moment shumë interesant. Meqense neve patëm atë lloj paralajmërimi dhe atë eksperiencë negative, gjëja e parë që bëm menjëherë pastaj ishte që të trajnonim fëmijën se si duhet të ruajë, ku duhet të ruajë etj etj. Me thënë të drejtën, edhe shkolla bëri një punë shumë të mirë, sepse dhe ata i dërguan një program fëmijëve, ne kemi edhe një grup WhatsApp si prindër, dhe të gjithë e morëm këtë dhe filluam që të punonim me fëmijët. Unë them atë që bëra me fëmijën tim, kështu që eksperjenca e kësaj here, unë nuk isha në Shqipëri, vajza ime ishte me gjyshen e vet, por sa që unë nuk u trëmba, nuk ishte si eksperienca e ashensorit, ajo ishte më e keqja, u futa me një herë poshtë tavolinës dhe gatishmëria me të cilën ata tani përjetojnë se si reagojnë. Pra unë u futa aty poshtë tavolinës edhe prita dhe pastaj dola dhe jo, ishte okay. Kështu që dhe vizatimi që juve keni parë pastaj në Facebook, vizatimi dhe më pas që ishte që u jepte kurajo njerëzve, vjen pikërisht nga këto hapa. Vizatimi dhe rënja e suvas në një mur që kishte identifikuar si një formë zemre dhe ajo ishte shumë interesante. Që lotonte. Personazhet ishin shumë interesant. Ishte për shembull ky që ndihmonte atë personazhin tjetër, po që personazhi ishte në të vërtetë Shqipëria, se ishte i gjithë i ngjyrosur. Po, nëse është e mundur, mund ta shfaqem. Po do ta nxjerrim si foto pak më vonë. Se më pëlqen shumë kurajoja. Pra, ndonjëherë janë fëmijët që japin kurajo të rriturve. Dhe shikoj që të rriturit janë super të traumatizuar, janë përpjekur që ta kuptoj traumën e tyre përmes bisedave që kanë bërë me shoqe dhe me miq, dhe i pyese që si e përjetove ti, se duaj që ta kuptoj, dhe secili thot të vetën dhe janë super të traumatizuar. Po, sepse ndërkohë ka dhe përgjegjësinë e fëmijës, se çfarë do ndodh maksimumi, edhe pse është shumë interesante, më ka bërë përshtypje një gjë gjatë këtyre ditëve dhe nga komunikimet që kemi pasur. Njerëz të cilët jetojnë vetëm e kanë përjetuar më fort se sa ne të cilët kemi fëmijë në shtëpi dhe mendoj se ndoshta instinkti për të mbrojtur tjetrin të bën që mos i kuptosh për masat, adrenalina për të mbrojtur tjetrin të bën mos i kuptosh ndoshta për masat reale, ndërsa kur je vetëm dhe mendon që duhet të kuptoj vetëm, atëherë mund të jetë edhe më shumë i panekosur. Mund të jetë kështu? Në fakt mendoj që personat që jetojnë vetëm kanë përgjegjësi vetëm të vetes tyre, edhe nuk janë shumë të fokusuar tek pjesa për shembull nëse më duhet të dal nga shtëpia tani apo duhet të futem poshtë tavolinës e tjerë. Ndërsa nënat për shembull, baballarët, gjyshërit shqetësohen sepse nëse lë një person mbrapa ose duhet kujdesen, duhet mos është rrëzuar dikush, kështu që mendoj që janë më të shpërndarë dhe u rriten dhe dozat e antit më tepër. Kështu që mendoj një person që jeton vetëm ndoshta mund të jetë pak menaxhues më i mirë spotave të tilla. Erinda, gjatë 7 viteve në Japoni ka qenë djali sepse vajza është e vogël. Jo. Nuk ka qenë. Ne ishim, domethënë, pa fëmijë në atë kohë. Okej. Kështu që pra djali nuk ka qenë i mësuar me situata tërmeti më parë? Jo, nuk është. Ne në Japoni, në fakt, tërmeti i parë që kam përjetuar në Japoni ka qenë diku nga Marsi, ka qenë një tërmet shumë i fuqishëm, rreth magnitud 7 e shkallës Richter. Kjo ishte 6.4 kjo i fundit që ne patëm. Ajo ishte 7. Dhe normalisht për ne që jemi të pamësuar me tërmetin, jemi të edhe të pa trajnuar, ishte një eksperiencë shokuese, sepse ishte fillimi i jetës time në Japoni, isha vetëm 6 muaj apo 8 muaj atje. Po ishe mësuar me lëkundje të lehta? Po, por jo të asaj kategorie, domethënë sepse domethënë e frikshme në atë rast ka qenë zhurma e parë që e vinte poshtë nga toka, dhe kjo ishte, domethënë, ishte lemeri. Por mënyra se si ata si vend, si komb e përballonin gjën, të bënte që të kuptoje që në fund të ditës tërmeti është një dukuri natyrore me cilën ne duhet të mësohemi, të dimë si të sillemi, si të trajnohemi, si të, domethënë, kanë edhe ato patjetër klasat e emergjencës që ata bëjnë ose këto drills që quhen gjatë gjithë kohës që në vegjli, domethënë, që të vegjël, që në kopshte.
gjë që e bëjmë dhe ne tani. Më vjen shumë herë që ka filluar dhe në shkolla, flitet nga për shumë prindër. Unë sugjerova edhe mësueses që të vazhdojnë me këtë ritëm, sepse më fal që të ndërpres, është shumë e domosdoshme që ne të mësohemi, jo si kur kjo është një ngjarje terrorizuese, por si kur kjo mund të është normalitet, mund të vi përsëri dhe ne duhet jemi të përgatitur. Dhe ne duhet të dimë, sepse dukuri natyrore është një dukuri natyrore. Si mësohemi që të marrim çadrën kur bie shi, duhet mësohemi se si të veprojmë. Pasoja vdekjeprurse, patjetër. Pra duhet që fëmijët të përballen me diçka, duhet të dinë realitetin, por në vetvete është diçka që dhe mund të përballohet dhe mënyra se si reagojmë ne nga njëherë mund të jetë vdekjeprurse. Pra në momentin që ti vrapon gjatë shkundjeve, patjetër që mund të çojë në një thyerje këmbësh, apo rënje tulle, apo ku diun që mund të çojë në pasoja të tjera që janë shumë më të rënda se sa nëse ti do rije në krevat. Rasti kishim edhe doktorin pak më parë, nuk të bret tërmeti, të vret reagimi yt. Ndaj dhe ose infrastruktura ku ndodhesh. Për tërmetin e nëntorit, që ishte edhe në mes të natës, sepse ai i shtatorit ishte Dhjetor, më ngrohtë, edhe dite tjerë. Ky i natës ka diçka tjetër, sepse ka elementin surprizë që të zë, por nga një herë ky element surprizë është më mirë, sepse njerëzit nuk reagojnë. Pra ri në krevat aty i panikosur. Rasti me ne ishte që fëmijët janë të dy në dhoma të ndryshme dhe patjetër që për prindin është drithëruese dhe rrënqethse të dëgjosh fëmijën tënd që u lëret në panik apo në lemëri, por i flisnim nga dhoma në dhomë, që të qëndronte atje nuk është asgjë, mami dhe babi do vinë shpejt, dhe ndërkohë të dy ne të mësuar me tërmetin, bënim planin, unë do marr vajzën, ti do marrësh djalin, dhe direkt xhupet janë atje, kujdes mos lëviz, domethënë ne bënim planin. Qëndronte djali aty pa lëvizur? Ne kemi qëndruar gjatë gjithë kohës në krevat, djali ka qëndruar, është i bindur, pra kemi këtë edukat familjare. Vajza nuk lëvizte dot sepse ka të krevatin e mbyllur. E ndjeu dhe goca? Patjetër. Vajza dridhej kur e kemi marrë. Por pasi ne morëm fëmijët, i përqafuam, i konfortuam, me djalin punuam çik më fort, e sqaruam që është diçka që ndodh, nuk është asgjë, kaloi, s'ka pse të mërzitemi tani, po duhet ta dimë që nuk lëvizim. Dhe ndoshta mendoj, ka qenë kjo eksperjenca ime në Japoni dhe e tim shoqi, që dhe vendet e fëmijëve, fal Zotit, është ndoshta dhe instinkt, i kemi vënë poshtë trarve ose poshtë këtyre pjesëve më të sigurta të shtëpisë. Dhe unë jam minimaliste si natyrë dhe të gjitha këto orendit shtëpiake janë ose në cep, asnjëherë përballë, pra dollapi nga tërmeti mund të bjerë mbi krevatin e fëmijës, por gjithmonë i lëm në krah, i lëm për bri. Jo shumë orendi, vetëm disa gjëra është shumë interesante se si rimodelohet jeta. Për shembull, më fal. Po mendoja se cili duhet rimodeloj jetën e vet. Për shembull, mendimi i parë që un pata edhe nga ajo që thot zonja, ishte çi kemi këto doma kaq larg njëri tjetrit, duhet jemi më afër. Ose elementi tjetër për shembull është çajnë gjithë këto orendi në shtëpi, këto nuk duhen. Njeriu, domethënë po të ketë këtë sens që të filloj ta rimodeloj jetën e vet në funksion të kësaj, dhe duke u stërvitur edhe duke parë se cilat janë pikat më të sigurta në shtëpi, duhet i paradi, po edhe në zyrë, kudo që t'jemi, unë gjë e parë që bëj tani, hyrë shoh kush është pika më e sigurt. Ndaj dhe për kudo shkoj, ndërsa Rinda po fliste, po mendoja pikërisht ato që the pak më parë, që ne duhet jemi ndryshe tashmë me jetën. Po, ne nuk jemi më të njëjtët njerëz. Patjetër, është eksperiencë. E kuptoj të gjithë eksperiencën në Japoni dhe menaxhimin e situatës më gjatë thotë si po sa mund të rezistosh ndërsa ai tërmeti nuk përfundonte. Ne tham 30 sekonda, disa nxjerrin 42, disa nxjerrin 52. Ishte vërtet. Si mund të rezistojnë? Po të bën ajo që përmendëm pak më përpara. Instikti i prindit, jo vetëm i mbijetesës, është i prindit, ti duhet bësh i fortë. Sepse nuk bësh i fortë vetëm për veten tënde,
bëhesh i fortë për 2 fëmijët dhe të them të drejtën, im shoq nuk do ta pëlqej këtë gjë, im shoq u panikos. Në fillim më shumë prej djalit, sepse djali ishte në panik, djali u lëriste dhe qante. Dhe normal, ai e përjetoi shumë, im shoq. Dhe donte të reagonte të çojë dhe kam thënë mos lëviz, nuk lëvizim, mos harro, nuk lëvizim. Dhe gjatë asaj kohe me duar shtrënguara bënim planin, dhe që përmenda pak më parë se si do bënim. Pra unë vrap atje, ki parasysh plaçkat këtu, xhupet atje, kputucët atje që ne të dilnim sa të mbaronte gjithë gjëja. Zgjohesh nga gjumë. Jo, kam edhe këtë pjesën tjetër të Japonisë që ne gjithmonë mbajmë një çantë emergjencash. Është ndoshta për disa është luks, ndoshta për disa është tepri, ndoshta është, nuk e di, për kujdesje shumë. Unë e kam një çantë nga ato të zezat që mbahen në krah, e kam gjatë gjithë kohës mbrapa lavatriçes te dera e jashtme. Dhe aty unë kam një bilbil, një ndriçues, një nga këto ndriçuesit e dorës, 2 shishe ujë të vogla, jo të mëdha, të vogla, biskota që i rinovoj her pas here, që mos e skadon, dhe plaçka të ngrohta. Në dimër ose verë, merr plaçka të ngrohta se nuk gjen gjë. Në verë nuk do ftohesh, në dimër mund ftohesh. Dhe ajo ishte gjë e mora me vete dhe ishte gjëja më e mirë. Ja, eksperienca. Ishte gjëja më e mirë, sepse ishte edhe ftohtë atë natë. Fotot Arjes do të shikojmë tani. Jashtë kjo. Kape dorën time, mos u frikson, gjithçka është në rregull tani. Shumë interesante. Është shumë interesante, po. E ardhur dhe nga një fëmijë, shtëpia që është shkatruar dhe pastaj një zemër e vendosur te muri i shkatruar, pra ti e ke lënë zemrën, shtëpinë tënde, gjën më të dashur, sepse aty çfarë është shkatruar në këtë rast? Prandaj ne jemi pak si shumë të panikosur ose të traumatizuar, sepse njeriu të vetmin vend të sigurt që ka në mendjen e tij, dhe psikologja mund ta konfirmojë, është shtëpia. Pra ne me gjitha problemet që kemi gjatë ditës, takojmë njerëz që jo të gjithë sillen mirë, situatat na atakojnë, na trishtojnë dhe mezi të shkojmë në shtëpi, dhe të jemi në qetësi. Dhe të jemi në qetësi dhe të ndihemi të mbrojtur. Kjo tani u shkatrua. Ky është, mendoj, problemi më i madh që kemi në këtë moment, sa ta tejkalojmë, shpresoj që do ta tejkalojmë. Gjatë gjithë këtyre ditëve kemi thënë, kujdes fëmijët, kujdes mënyrën se si do menaxhonin fëmijët. Në fakt kam pasur shumë nevojë fëmijët sepse janë trembur nga diçka e cila ishte e pazakontë për Shqipërinë, referendumi 21 shtatorit dhe 26 nëntorit, apo prindrit panikosen aq shumë sa duhet ta menaxhonin më mirë panikosen tuaj që mos e reflektoni dhe fëmijëve. Fakt gjëja që më kujtohet është në avion kur bën një udhtim të shpjegojnë se si duhet vësh maskën e emergjencës e tjerë. Dhe thotë gjithmonë që ti duhet të ndihmosh njëherë veten tënde përpara se të ndihmosh të tjerët. Edhe mendoj se duhet bëhet një paralelizëm i kësaj situate, sepse nëse prindit panikosen, nuk janë të qetë për vete dhe nuk ndihmojnë veten e tyre, nuk po them që të lënë fëmijët mbrapa, por në një farë mënyrë të marrin kohë që të qetësohen edhe të organizojnë situatën në mënyrë që edhe këtë ankth të mos ja transmetojnë fëmijës, sepse fëmia ka tendencën gjithmonë që të shikojë rolin, modelin e prindit edhe të tjerëve, se çfarë po sillen, si po bëjnë. Prandaj edhe në këtë rast ata dhe afektohen nga emocionaliteti, nga situata, sigurisht edhe trembën, sepse nuk është diçka që ndoshta e kanë parë në vitet e jetës së tyre sa mund të ketë jetuar, dhe sidomos në Shqipëri, vitet e fundit nuk kemi pasur tërmete të tilla. Mund të them që është ndër ngjarjet më të pazakonta që kemi pasur, të paktën dekadën e fundit ose 2 dekadat e fundit, kështu që sigurisht çdo situatë që është e panjohur për çdo individ dhe për ne që jemi në moshë madhore, por sidomos për fëmijët është tronditse në një farë mënyrë e rutinës së tyre. Rasti specifik ishte dhe në mes të natës, që po ashtu e prek edhe më tepër, sepse nuk është vigjilent. Por në përgjithësi fëmijët nuk janë vigjilent as gjatë ditës, janë duke luajtur, duke parë televizor, kështu që në këtë rast prap prindrit janë më të afektuar, sepse edhe zgjimi nga tërmeti në mes të natës i ka zgjuar me të dy mendimet, të marrin fëmijët, po ndërkohë edhe çfarë është duke ndodhur, kështu që janë në një farë mënyrë përplasje dy realiteteve. Është rreziku, por në tjetër kohë që duhet edhe të reagojmë edhe të sillemi siç duhet sipas situatës. Megjithatë, Pranvera, përtej asaj që neve mund të bëjmë nga mënyra se si ne sillemi atë moment, unë do doja që të shikonim pak edhe një plan më afatgjatë të mënyrës se si ne sillemi me objektet në cilat neve banojmë. Kështu që mendoj që edhe nëse do të kishte qenë perfekte situata psikologjike dhe çanta shpinës dhe gjitha këto, nëse ndërtesat janë të pasigurta, ju e dini që dhe
faktit na e treguan që ndërtesat i zonë njerëzit brenda. Kështu që do t'i bëja thirrje çdo individin në nivel individual që të kujdeset për të inspektuar shtëpinë e vet. Ne nuk e kemi kulturën që si qytetar të sigurojmë banesat tona. Ky është një element shumë i rëndësishëm, prandaj ne duhet fillojmë të ndërtojmë një Shqipëri të re, ndryshe nga ajo që kemi pas deri dje. Gjithashtu vlen për tu cituar, theksuar që mënyra se si qeveria e menaxhoi momentin është prap problematike. Pra, unë nuk dua ta theksoj tani këtë, por vlen për të bërë një analizë shumë gjatë, pasi 21 shtatori ishte paralajmërim për ata të cilët u ndan nga jeta. Dhe banesat e tyre që në shtator kanë qenë pjesa më e madhe të dëmtuara. Pra, duket sikur shteti, drejtimi i gabuar, i çoi ata drejt vdekjes në një lloj mënyre, sepse ata nuk duhet ishin futur fare në banesat e tyre. Pra dëmi në aspektin njerëzor, në pronë neve nuk do ta kishim menaxhuar dot. Gjithsesi, pjesën e analizës shoh që dëmi i nëntorit është i amplifikuar nga mënyra se si u trajtua dëmi i shtatorit. Dhe kjo lloj kulture, ku qeveria nuk ka asnjë përgjegjësi ndaj qytetarit, kjo duhet të marrë fund përpara se të marrë jetë njerëzish. Unë kam konstatuar shumë gjatë që ne marrim vendime dhe ndryshojmë situatat tona vetëm kur ikin jetë. Dhe prap do na duhet ta bëjmë pasi kanë ikur jetë. Por duhet të nxitojmë në këtë dhe t'i thrasim mendjes, dhe kjo mund bëhet vetëm përmes presionit qytetar. Qytetari duhet ta kuptojë që shteti është përgjegjës për ca gjëra, ai vetë është përgjegjës për ca gjëra, ai vetë është përgjegjës për kokën e tij dhe për fëmijët. Pra secili duhet marrë përsipër detyrat e veta. Kjo ka ndodhur sepse shumica e godinave nuk është për të përmendur kjo tani dhe nuk do doja që ta zgjasim. Jo, nuk duam të ngalemi në pjesën e analizës sepse kemi bërë gjithë ditën. Të pabanueshme dhe kanë zgjedhur vetë. Tani në këtë moment po. Po në shtator kanë zgjedhur ata. Atëherë shumë bukur. E kuptoj këtë. Sepse nuk duan të ndalemi në aspektin njerëzor dhe në menaxhimin e situatës nga ana e njerëzve, sepse këtë pjesën e shtetit emergjencës i ka dhënë tashmë të drejtë shtetit që të nxjerrë qoftë edhe me forcë policore njerëzit nga shtëpi. Nuk ishte një shpallje gjendje emergjence në shtator dhe nuk mundej shteti të nxjerrte, edhe pse ka paralajmëruar me qindra herë, me akt konstatime dhe me përzërbake që janë të pabanueshme. Pra e kanë të shkruar në letër dhe vetë është papërgjegjshmëria jonë njerëzore. Ne sot nuk kuptojmë, bashkohem me ty te kjo pjesë, por jo te pjesa shtetit, që ne vetë nuk e kuptojmë se çfarë rreziku ndërmarrim për unë fillova nga individi, sepse koncepti im është që shteti nuk ka në dorë shumë gjëra, por të paktën këtë e ka zakonta, jemi ne që bëjmë. Unë kam ndjekur komunikimin dhe mbledhjen e qeverisë çdo mëngjes. Natyrisht që aty kam parë dhe ide të mira, të cilat uroj dhe shpresoj që të realizohen. Dyshoj që do realizohen, sepse kam dëgjuar shumë shpesh që flitet shumë bukur, por gjërat nuk çohen deri në fund. Sepse duhet të ndalemi tek aspekti njerëzor dhe menaxhimi, sepse qytetarët të cilët na ndjekin e kanë shumë. Nëse ne eliminojmë këtë pjesë, pra nëse nuk kuptojmë edhe rëndësinë e problemit nga ana tjetër, pra jo vetëm aspekti emocional, por dhe siguria e banesës në të gjitha nivelet, sepse momentalisht çfarë kemi? Kemi çarje në shtëpi dhe secili do që t'i vi patjetër inxhinieri në shtëpi që t'i thot e ke në rregull. Po, inxhinieri nuk po shkon dot. Nuk ka shumë ende. Dhe kur them që është cënuar banesa e individëve dhe siguria, tani ata inxhinierin shohin në dritë të syrit. Duan patjetër të dëgjojnë një fjalë që ka garanci banesa e tyre. Pra, ka shumë gjëra për të bërë mirë. Natyrisht që është shumë e rëndësishme që ne të jemi të shëndetshëm ndërisht përpara se të kalojmë tek analiza, prandaj dhe unë thashë nuk duhet të nxitoj tek analiza. Duhet të dimë ana njerëzore. Unë kam në terren dhe kam vënë re. Pak në zonën e Shkënetës se kam thënë disa herë gjatë këtyre ditëve. Një objekt ka qenë komplet i rënuar, ai që kishte edhe viktimat më të mëdha nga kjo tragjedi, dhe ngjitur ka qenë një objekt tjetër, kanë qenë shumë objekte, nuk ishte as edhe një lloj tëmtimi. Unë kam qenë në Hamallaj dhe në Mans, dhe duket që është nga pjesa e ndërtimeve të gabuara. Por ajo që dua të them, pra, ndërtimet kanë qenë jo cilësore, por ne shikojmë që kemi një individ i cili nuk është maksimalisht i ndërgjegjësuar dhe duhet që roli i personave të cilët drejtojnë, cilët do qofshin ata, dhe nuk bëhet fjalë për 2 vjet, 3 vjet. Kjo bëhet për të ndryshuar konceptin gjithmonë, pra nuk po flas momentalisht. Duhet që supervizioni të jetë maksimalist. Gjithçka, filtrat e ndërtimit duhet të ndryshojnë totalisht. Unë dëgjova mbledhjen e qeverisë, aty u fol gjithashtu për lejet e ndërtimit, për shtesat e kateve,
e kuptoni që edhe pallatet e shumicës së shqiptarëve kanë shtesa katesh, treshëriku i qytetarëve nuk kanë përfituar ndonjë hapësirë shtesë dhe vetëm kur mendojnë që dikush ka prerë një trambajtës në shtëpi, dikush ka shtuar kate, ka shumë qytetarë të cilët janë të traumatizuar nga kjo, se nuk dinë se çfarë ka ndodhur me apartamentet e tjera. Dhe unë kur dëgjova këtë idenë e lejes së ndërtimit, pata idenë dhe mendoj që unë do kisha qenë shumë e lumtur sikur të kishte një kënd poshtë te pallati ku është publike dhe e komunikuar për gjithë qytetarët që cila është garancia e objektit, cila është leja e këtij objekti, për sa kate e ka lejen, sepse nëse ne bëhemi prapë indiferent dhe nuk reagojmë ndaj problemeve të vogla në komunitet, sepse ne e dimë që shoqëria përbëhet nga individi, do vazhdojmë të mbjellim dhe të bëjmë një sy. Analizë shumë e gjerë kjo dhe nëse do flasim në anën e medaljes, do flasim dhe në anën tjetër. Dhe unë doja domethënë dua të ndalemi në aspektin teknikisht edhe ne, por që nuk është aq e lehtë dhe nuk është aq, domethënë, dhe është shumë e vështirë. Unë si individ njerë në radhë të parë, si e rind, sepse si e rind jam ftuar këtu sot, absolutisht. Nuk dua në asnjë moment të vë gishtin ku, si, qysh dhe kush e ka bërë. Dhe dim shumë mirë që çedimet, gabimet e tjerë vinë me vite më përpara. Dhe këto janë që, ne jemi tani në këtë moment, çfarë do të bëhet shumë e rëndësishme. Çfarë do të bëhet? Dhe këto hapat besoj se po merren, unë mendoj që po bëhet një punë shumë e mirë me çfarë po shohim në terren. Është themi që duhet nisur nga familja çdo gjë, por realisht unë jam këtu si e rind, po edhe si titullar në një moment të caktuar dhe mund të them që kam 5 ditë që nuk shohim fëmijët, nuk shohim edhe pse është e turpshme ndoshta, por nuk po i shohim sepse jemi në terren, jemi duke punuar, jemi të angazhuar gjatë gjithë kohës për të bërë pikërisht ato evidentimet, ato konstatimet për të marrë me njerëzit. Por që jemi në ditë të premte, të hënën fillon shkolla sipas të gjitha gjasave edhe në Tiranë. Çfarë klasë është djali? Është në klasë të 3. Kemi merak rikthimin e tij në shkollë? Absolutisht jo, sepse jam e bindur në instancat shtetërore dhe në instancat vendore që po vendosin dhe me shumë objektivitet dhe me shumë përgjegjësi, po shohin dhe po investigojnë çdo objekt shkolle, çdo objekt çerdheje apo kopshti për të qenë sigurt. Çerdhe dhe kopshti nësa di unë janë hapur dhe disa shkolla private po, por thjesht është vendosur që disa prej palestrave të shkollave janë kthyer në qendra sociale dhe për këtë arsye është shtyr data e fillimit të mësimit. Është mësuar djali se si duhet të reagojë nëse ai është në shkollë, bie tërmet, çfarë si duhet të reagojë? Patjetër. Domethënë, kjo pjesa e ndërhyrjes, e uljes poshtë, mbulimit të kokës me çantë apo me çfarë ka në dorë, domethënë nëse është në shkollë, poshtë tavolinës apo cepi i murit, të gjitha këto ne ja kemi shpjeguar që nuk vrapohet gjatë lëkundjeve në momentin më të parë. Të gënjej të them që jam e qetë në këtë pjesë, por janë gjëra që ndodhin dhe fëmijën mendoj që e kam përgatitur në këtë aspekt. Jap shumë besim gjatë gjithë kohës, sepse ka pasur probleme, ka pasur momente paniku. Momentin e parë që ndodhi ajo, patjetër që u friksua, ne e kthyem pak a shumë në lojë. Pasi dolëm, e kthyem në një lojë deri diku dhe pastaj treguam që kjo është një gjë që ndodh, ishte frikë dreqin, i tham, ishte frikë, po kaloi dhe ndodhi, por duhet reagojmë në këtë mënyrë. Dhe kjo ishte çka në vetvete djali e pranoi, vajza është e vogël dhe nuk është se e kupton këtë pjesë, por djali e pranoi dhe nuk është, domethënë, kur vjen tërmeti i radhës, futemi poshtë tavolinës apo është okay këtu ku jemi, rri këtu me mamin dhe domethënë kjo, ka filluar të kuptojë dhe të di se si reagohet në këto situata. Rila, ke merak për gocën që do të rikthehet në shkollë të hënën? Do të rikthehet mirë në shkollë? Do të rikthehet patjetër në shkollë. Unë isha nga ata prindërt, sepse na pyeti mësuesja, edhe isha nga ata prindërt që doja t'i riktheja sa më shpejt fëmijët në shkollë, sepse mendoj që ata duhet ta kalojnë psikologjikisht traumën edhe të fillojnë të merren me mësimet, të kenë detyra. Kjo do t'i ndihmojë
shumë edhe të rinë larg bisedave të njerëzve të tjerë të traumatizuar në familje. Kështu që normaliteti duhet të bëhet sa më shpejt pjesë e jetës tonë, mendoj që do të ishte gjëja e duhur. Natyrisht që jetoj çdo çast me merak. Për shembull, të qenurit larg telefonit tani që jemi në program. Je për inerci i merakosur. Gjumi i natës, për shembull, nuk besoj se është duke e bërë njeri gjumin e natës pa ndërprerje dhe pa parë është lëkundur se është lëkundur. Unë përtej për masave të frikshme që ka pasur kësaj radhe, gjatë gjithë kohës jam lëtur shqyr që në të dyja rastet ka ndodhur në ditë pushimi dhe ka ndodhur natën dhe nuk kemi qenë në ambiente ku fëmijët kanë qenë klasa në shkolla, sepse as nuk dua ta mendoj fare dhe kur i pyes që keni merak dhe se si e përjetoni, ndoshta kam parasysh këtë gjën që por fakti që ne trembemi duhet folur shumë dhe duhet menaxhuar shumë mirë. Fakti që ne trembemi është se ne jemi të papërgatitur, por siç tregonte rasti i Japonisë, kur ti fillon që ti jesh më gati për këtë sfid, për këtë tmerr, për këtë, nuk e di t'i vëm një emër, por kur ti je më gati dhe më i ditur se si duhet të lëvizësh dhe frika jote ulet, kur je më i garantuar në banesë, kur je më i garantuar që qeveria do të ndihmojë etj. Pra kur ti ke gjitha garancitë, ti ndihesh më i qetë dhe di ta menaxhosh. Prandaj unë kam ngul që inspektorët duhet të shkojnë tek banesat, e di që është e vështirë sepse janë shumë banesa, nga informacioni që mora gjithashtu nga burimet e mia në bashki, ndoshta edhe numri i kufizuar i inxhinierëve e pamundëson inspektimin në kohë, por duhet të kuptojmë që nuk shkojmë dot te qetësimi psikologjik nëse nuk vjen inxhinieri që sot është zoti, e ju e dini ajo zonja Bozo është tani njeriu më i besuar i shqiptarëve, sepse ajo thot diçka që atyre i ngroh zemrën dhe fillon që ti kuroj psikologjikisht. E kuptoj. Mirë, ka shumë fëmijë të cilët kanë ende pasoja dhe trauma nga tërmeti. Çfarë duhet ju themi? Çfarë duhet ju thonë prindrit që ata ta kenë sa më të lehtë rikthimin në shkollë ditën e hënë, apo fëmia e merr veten më shpejt se sa ne? Ne do na qëndrojnë më gjatë trauma, ndërsa fëmia Në rast të tilla kemi të bëjmë me sindromën e stresit post-traumatik. Pra në Shqipëri në fakt kemi kaluar një traumë që ishte fillimisht në shtator dhe tani në nëntor që ishte traumë për gjithë, jo vetëm për fëmijët. Gjëja më e mirë që mund të bëhet është rikthimi në rutinë, mendoj. Nuk po flasim vetëm për zonat e prekura shumë, sepse situata e tyre tashmë është e jashtëzakonshme, nuk mund të flasim për një rutinë apo për përditshmërinë e fëmijëve në Durrës apo në zonën e Ftumanës etj, ose fëmijët që nuk janë duke fjetur në shtëpinë e tyre në këtë momente, por për fëmijët në përgjithësi në gjithë Shqipërinë ose dhe ata që janë integruar tashmë në shkollat e tjera, sepse tashmë më duket fëmijët kanë ndruar shkollë, po mundohen të integrohen edhe në banesa sociale ose në zonat që mund të jenë akomoduar. Rutina është shumë e rëndësishme sepse i bën të besojnë ata që kjo gjë kaloi, sigurisht duhet të instruktohen se si të respektojnë rregullat në rastet e tjera nëse ndodh kjo gjë dhe duke qenë se Shqipëria është vend me aktivitet sismik, mund të jetë ndër gjërat që mbajmë mend nga gjeografia që në klasë të 5 të 6 që kemi bërë, që kemi aktivitet të lartë sismik dhe realisht duhet të ishte bërë shumë më tepër për këtë pjesë. Ne jemi të përgatitur në një farë mënyrë, dim që mund të ndodhin zjarre, mund të ndodhin përmbytje nga shirat, por tërmetet nuk është përmendur gjithë këto vite. Dhe duke qenë se ne jemi një zonë në rrethin e kuq, le të themi, për sa i përket aktivitetit sismik, duhet të ishte bërë pak më tepër nga shkollat, por kjo duhet të përmirësohet, sepse në raste të tilla ne nuk mund të flasim vetëm t'i vendosim gishtin fajtorëve, por të shohim se çfarë mund të përmirësojmë. Dhe në këtë rast mund të fillohet një lloj sistemi akademik në universitete, në gjimnaze, në shkollat nënvjeçare që fëmijët të mësohen me këtë situata. Fillimisht së dyti dhe mësuesit të mundohen që ta bëjnë orën jo shumë le të themi edukative në sensin e mësimeve. Nuk është një situatë normale, kështu që nuk mund të fillojmë tashmë fëmijët të mësojnë matematikë, të vazhdojnë të mësojnë shkronjat, por të fillojnë pak më natyrë, shumë vizatime, pak shprehje ndjesit ndoshta të tyre është mekanizëm shumë i mirë. Kjo pastaj kështu ka filluar në fakt në të paktën në shkollat private që kam ndjekur disa, kështu ka filluar. Domethënë ka nisur si diçka
një lojë për fëmijët, domethënë procesi mosimor, nuk është. Vizatimi është formë shumë. Po, vizatimi, lojrat, kënga. Erida, po na tregoje pak më parë që edhe për shkak të punës ke qenë gjatë gjithë kohës në terren. Kishe të vështirë që të vështirë që ta mendosh që okay, kaloj, tani gjithë gjëja tani duhet merrem me ato çka mund të rregullojmë pas asaj që la pas tërmeti 26 nëntorit, po rikthimin në jetë normale, rikthimin në normalitet, siç kemi thënë çdo ditë. Nëse do flas nga ana personale, rikthimin në normalitet patjetër që ka ato hapat e vet që duhet kalojmë, por nuk është e vështirë. Ka shumë familje që janë prekur dhe ka shumë njerëz, domethënë, që vërtet kanë vuajtur. Kështu që kam përshtypjen si komunitet nuk është shumë e lehtë. Domethënë nuk do ketë akoma kohë për rikthim në normalitet. Ne të paprekurit direkt nga kjo pjesë, përpos faktit që u tundëm, u shkundëm, disa dëmet vogla etj. Nuk është ndonjë problem i madh, por si Shqipëri të tërë besoj që do kemi pak kohë që të kthehemi normal. Janë në Durrës, në Thuman, me që kemi parë, mendoj si qytetare, ka shumë për të bërë dhe është parë në fakt një val solidarizimi, e kemi ndjerë të gjithë. Edhe djali im thot, çfarë do çojmë për ato familje që janë prekur, kam parë një çunë. Vetë djali është ulur dhe kam mbledhur plaçkat, që a i mendon nuk i duhen më, madje edhe disa prej tyre që i bëjnë akoma, këpuc që i bëjnë dhe thot, unë mund t'i mbaj këto dy të tjerat, po t'ja jap këtij një çuni që kam parë që mund t'ja. Domethënë, është shfaqur kjo edhe deri te fëmijët, ne e shohim te fëmijët tanë brenda shtëpisë. Kështu që mendoj që në momentet e vështira shqiptaria prevalon, pjesa jonë më e mirë njerëzore prevalon dhe po del. Kisha edhe një kuriozitet. Na the pak më para Rila që nuk ishe në Shqipëri në momentin që ndodhi tërmeti. Mori një telefonat, kur e mori telefonatën, si e mësove lajmin? E mësova lajmin nga shoqja ime e dhomës, e cila ishte zgjuar më herët dhe e kishte parë tek lajmet. Pastaj mu shfaq për një sekond ashensori dhe eksperienca e shtatorit. Nuk të kishte telefonuar mami? Jo, nuk më kishte telefonuar. Kishin dalë jashtë? Po, kishin dalë jashtë, kishin bërë gjithë shka, po nuk më kishte telefonuar. Nuk të kishte panikosur? Jo. Ndoshta ajo ishte shumë e mpirë, pastaj kishte ikur tek vllai që ishin gjithë bashkë, po nuk do doja ta mbyllja me këtë moment. Dhe unë doja ta evitoja tregimin e historisë personale, se ka shumë histori të njerëzve, secili ka historinë e vet. Në këtë rast secili ka një gjë për ta thënë. Dhe prandaj mendoj që edhe po ta ndajnë eksperiencën njerëzit me njëri tjetrin. Dikur nga 8 vjeçarja kam lexuar një libër psikologjik që flisej për dianetikën, një teknik që shëronte traumën, nëse ajo tregohej shumë, sepse sa më shpesh që ti e tregon, ti i shton detaje derisa ajo bëhet e plot dhe del nga ty. Tani nuk e di se sa mirë e mbaj mend. Në situatën e tillë kam përshtypjen se nuk ka ndikuar shumë pozitivisht kjo pjesa e të qenit shumë në kontakt me individë të tjerë që janë prekur nga tërmeti. Media sociale, sidomos, mendoj ka bërë goxha dëm tek mënyra se si kanë përjetuar njerëzit. Po, sepse ekzagjerojmë, kemi tendencë ta ekzagjerojmë. Mund mos e ndjeja një tërmet, po themi 4 ball, mund t'isha duke në makinë ose në lëvizje dhe nuk e kam ndjerë dhe hap Instagramin, Facebookun dhe përsëri është lajmërimi që tani ka tërmet. Ka ndikuar shumë tek paniku. Është bërë shumë. Po ka shumë persona që kanë shkuar një psikologe në studio për të folur pikërisht për këtë gjë dhe ndërkohë kisha aplikacionin që gjithkohë ditët e para kontrolloja. Është gjë më e keqe, sepse ato lloj shkundjesh ndodhin rëndom dhe ne nuk i ndjejmë në jetën tonë të përditshme. Dhe ti tani, pikërisht se je alert ndaj kësaj, dhe je e hiperbolizon çdo gjë që të ndodh, ti she edhe ato 2 ballshin që të ndodh atje dhe thua, ndodhi dhe 2 ball. Këto janë çfarë neve si shoqëri duhet i evitojmë. Ne si prindër në radhë të parë duhet i heqim fare. Hiqni fare mundësisht ato aplikacionet që shohin se sa ishte. Por Ela për ta vazhduar ndjes për. Unë dua t'i rikthehemi destimet të ardhmes, se dua të shikoj vetëm nga e ardhmja tani. Natyrisht do ta shërojmë këtë, kjo do doj kohën e vet, bashkohem me idenë që do kohën e vet. Kur flas me njerëzit e shikoj që ata zgjaten në tregimin e traumës, që do të thotë që ende ajo është aty prezente. Kur të jemi si nga fundi i shërimit të traumës, ata thonë boll me kaq. Për shembull, ose do thoshin
I lutem Zotit që mos përsëritet më, le të jetë e fundit. Mendoj që do vazhdojnë edhe pak që t'jenë të traumatizuar. Është normale. Mos e bëjmë jo normale, i ndodh pothuajse të gjithëve. Pra i shoh të gjithë që janë. Ka fazat e saj në cilat kalon dhe mund të jemi në fazat parafundit ndoshta. Po, kështu që kjo do kaloj. Megjithatë, këto janë raste të cilat nuk mund t'i parandalojmë, por ajo që ne mund të bëjmë në nivelet e menaxherial është të minimizojmë dëmet dhe secili ta di mirë punën e vet dhe ta bëjë mirë punën e vet në mënyrë që nëse rasti ndodh përsëri, dëmet të jenë minimale në çdo nivel, sepse do të ishte e pafashme pastaj për ne, sa mirë deri tani nuk e dinim, nuk e bënim etj. Po, tani e dim. E kuptoj. Mirë, një këshill të fundit? Evitoni, fshini të gjithë aplikacionet e tërmeteve fillimisht, sepse nuk mendoj se janë të ndikojnë në shtimin e ankthit dhe ta mbash në ankth të vazhdueshëm. Gjithë individët këto ditë tërmetit kanë qenë në ankth edhe pse nuk kishte duke ndodhur një tërmet ose ndoshta mund të ishte një tërmet i lehtë. Të fus një element shumë interesant. Më thoshin shoqet e mia, nuk duam asnjëri të lëvizi, mos të shti. Mos u tund. Dhe të gjithë njerëzit janë me sy nga llampa. Të tregoj janë shenja të traumës. Të tregoj unë eksperiencën personale. Nuk e kisha shkarkuar për disa, domethënë ishim në punë që ditën e parë, që në orët e para dhe unë isha përpikur që ta mbaja larg gjatë gjithë kohës mos e shkarkoja, pavarësisht se shikoja të gjithë njerëzit se cilët ishin me aplikacion. Pas 3 ditë shkoj në shtëpi dhe thash po qetësohem. Duke sikur tunde çdo gjë në shtëpi. Dhe thash, po shkarkoj aplikacionin për ta kuptuar, po bie tërmet apo e kam unë problemin. Dhe kuptova që kisha unë problemin, po më ka ngel tani ndërkohë refleks. Dhe nëse harroj gjatë ditës edhe merrem me punë, e kontrolloj një herë se çfarë ka ndodhur. Tani unë gjitha këto i kisha që nga shtatori, imagjino. Dhe shumë interesante një shoqja jon po thoshte, ju lutem, mos i mbani mend gjërat që po themi këto ditë, se pa le bëjmë dhe ndonjë gabim, se jemi të traumatizuar. Okej. Rëndësishme është që individët mundohen të kthehen rutinës. Kjo ideja e mos festimit të vitit të ri ose të uljes së festës së zbukurimeve nuk mendoj se është ide e mirë, sepse njerëzit kanë nevojë të rrisin humorin edhe në përgjithësi të kaloj, kjo kaloj sigurisht është tragjedi për gjithë vendin tonë. Ne vum pemën e Krishtlindjes e sot unë e kam ndërtuar në shtëpi sepse më duke kisha shumë të vështirë për disa ditë rreshit buzëqeshje edhe mendova se nëse do bëja një gjë të bukur për gocën, që ajo do gëzohej kur të vinte në shtëpi, mendova se më kthente edhe mua pak. Jeta vazhdon. Të mundohemi ta marrim më me pozitivitet tani gjithë muajt që do vijojnë, sepse si dihet mund të ndodhi prapë, mund të mos ndodhi prapë, por që të paktën timi përgatitur e timi të qetë në gjithë aspektet. Ju falenderoj shumë që ishte të mëngjes me mua në shtapa 5 dhe shpresoj që të ishte me kaq. Ashtu sikur se kanë thënë të gjithë shqiptarët kanë përshtypjen në këto ditë, shpresoj që të ishte me kaq dhe të kemi ditë më të mira dhe shpresoj që të bëhet më e mira për gjithë ato familje të cilat janë në kushte të vështira dhe që duhet ta përballojmë këtë situatë.